Megjithëse trajneri përfaqësuese së Zvicrës Hitzfeld ka urdhëruar 6 lojtarët me urgjinë shqiptare që të mos prononcohen përpara sfidës së premtes në Kemal Stafa për të mos tensionuar prag takimin, mesfëshori Borussia Mönchengladbach Granit Xhaka duket se e ka thyer këtë rregull, duke dhënë një deklaratë edhe pse shumë të shkurtër për prestigjiozën gjermane Bild. Talenti kosovar është i bindur se në transferin e Tiranës ai dhe shqiptarët e tjerë që kanë zgjedhur të luajnë për Zvicrën do të vinë përballë vërshëllimeve të shumta të tifozëve. Kjo do të jetë mbas ndeshja më emocionuese e jetës sime. Jam i bindur që do të ketë shumë vërshëllima për mua dhe lojtarët e tjerë me origjinë shqiptare. Shumë shqiptarë janë të mërzitur me ne, na quajnë tradhtar, por ka edhe një pjesë tjetër të vogël që janë krenar për ne, pohoi Granit Xhaka, i cili pyetur se për cilën skuadër do të bëj tifo baba i tij, ai ka deklaruar: "Në këtë ndeshje, atij do t'i rrajnë dy zemra, por mendoj se 70% e tij do të jetë me mua." Është shprehur mesfëshori 21 vjeçar për Bild. Në shkrimin dedikuar lojtarit të Mönchengladbach, Bild nënvizon edhe faktin se për takimin e së premtes është shmangur ajo që mund ishte edhe më e vështirë për Xhakën, një përballje me vllajën e tij Taulantin, i cili përflitet se do të zgjedhë kombëtaren shqiptare, edhe pse vet Graniti duket se ka vënë paksa në diskutim këtë zgjedhje të vllajit të tij. Kjo çështje nuk është mbyllur akoma. Vllai im akoma nuk ka bërë zgjedhjen përfundimtare sa i takon kombëtares, përfundoi prononcimin e tij për gazetën e madhe gjermane Bild, Granit Xhaka, i lindur në Prishtinë, por i rritur në Zvicër.